Paralajmërimi i kryeministrit Edi Rama për lirimin e hapësirave publike të zëna nga varrezat e makinave ka vënë në lëvizje qeverinë për të zbatuar planin e propozuar më herët. Ministrja e Brendshme Albana Koçi u gjet nga inspektimi në Kurbin, i cilësoi varrezat e automjeteve si një gangren mjedisore. Kemi filluar, ashtu siç e theri Sina me drejt, evidentimin, selekcionimin e gjithë këtyre mjeteve të depozituara këtu prej vitesh, në një hapësirë publike, në një hapësirë e cila, siç kundër mund ta shohim fare mirë, është një hapësirë që është një ndotje e konsiderueshme. Koçi u theksoi se spostimi i automjeteve të vjetra do të nisë në fillim të muajit tetor. Kështu që nga fillimi i këtij muaji, fal fushatës që kemi ndërmarrë bashkarisht të gjithë, ne do ta lirojmë këtë hapësirë duke ju kthyer ju në rastin konkret Bashkisë së Laçit, e cila me sigurt që do të ketë projekte shumë të bukura për të zhvilluar në këto hapësira. Aksioni për lirimin e hapësirave publike ka nisur që prej korrikut të këtij viti. Gjatë verës u kërkua heqja e tendave dhe trarve të parkingjeve në zonat publike. Dhe më pas, aksioni i qeverisë në bashkëpunim me pushtetin vendor vijoi me spostimin e lavazheve apo edhe të shtesave pa leje në disa subjekte.